Me Agimin, me zotin Agim Bajrami, u takuam në Shënjan. Un po pyesja si është Shënjani dhe ju më tha që është një nga zonat më të mbrojtura të Gjirit Vlorës? Po, është një gji i mbrojtur nga erat dhe nga detet. Dhe me një rrypyta me seri mar. Kjo është gjithmonë interesi kur ke njohuri për detin, tregon që dikur keni bërë diçka apo e bëni akoma? Po, un kam mbaruar Akademinë e Marinës në Vlorë. Në ato vite kur ishte arsimimi shumë i rregullt. Tani ka më shkollë marine? Jo, tani është universitet. Pra, a shumë universitet? Akademia e Marinës nuk ekziston më, është e mbyllur dhe kjo është kryer në deg të universitetit. A është në deg? Nërsa ju keni bërë shkollë në Akademinë e Marinës në Vlorë? Po, ka që jeni blonjat? Shkollë e lartë e Akademisë Marinës. Jeni blonjat? Po, unë jam blonjat dhe në ato vite kam mbaruar Akademinë e Marinës për tekën e Marinës Tregtare dhe mbasi mbaruar Akademinë kam punuar në flotën tregtare detare shqiptare në Durrës. Drejtoria qendrore ishte në Durrës, por faktikisht ne kemi bërë transportin e malit nga ankesave të ndryshme të atij sistemi të në gjithë botën. Çfarë transporte kishte në atë kohë flota detare shqiptare? Transportet ishin krenaria e flotës, krenaria e atij asaj periudhe, ishin anijet që transportonin nga ankesat nga më të ndryshmet që importoheshin në Shqipëri, qysh nga sheqeri, produktet ushqimore, ngarkesat industriale, dhe këto njëkohësisht shkëmbeheshin ngarkesat duke patur dhe eksporte. Ne kishim... A çonit për shembull sheqer dhe merrnit? Jo, merrnim sheqer nga Kuba, dy ngarkesa nga 12.500 tonë që afërsisht në vit. E dini historinë e anijes Vlora që erdhi me sheqer nga Kuba dhe përfundoi që gjithë njerëzit që e morën anijen dhe shkuan në bar u shtyrën me sheqer dhe nuk kishin ujë pastaj. E dini? Po, e keni dëgjuar? E kam dëgjuar dhe e kam jetuar në atë periudhë. Un me anijen në Tirana kam qenë që ishte motër e anijes Vlora në të njëjtat ngarkesa. Kam qenë në Kubë dhe kemi ngarkuar. Keni qenë në Kubë me anijen? Në Kubë me anijen kemi ngarkuar sheqer në disa porte, sepse sasia nuk plotësoj nga një port i vetëm, por ngarkonim në 3 apo 4 porte, ngarkesa të ndryshme, derisa plotësoj në sasi të ndryshme, derisa plotësoj sasia plot e anijes. Po qa qonit ju që merë në sheqer? Ne zakonisht qonim minerale, qoheshin në Kupë ne kemi quar prodhimet të fabrikës së Shkodrës që ishin të Tela Bakri, roleme të Tela Bakri. Në Poloni qonim ekonikel, minerale themi, qonim gur mermeri dhe njëkohësisht merim nga kesat të cilat atashe tregtar të asaj periude i kishin kanizuar për Shqipërinë. Ne si ndërmarrje. Sa çu me thon atashe tregtar? Kishte Shqipëria atashe tregtar? Po, patjetër. Që bënin çfarë? Ata bënin politikën ekonomike, ata bënin shkëmbimin ekonomik të ngarkesave të mallrave midis Shqipërisë dhe vendeve të ndryshme ku ata ishin të akredituar. Po Shqipëria dukej vend bujqësor. Në fakt Nuk eksportonim thjesht prodhime bujqësore, ne eksportonim industri. Po, edhe prodhime bujqësore, për shembull bostan. Ne kemi bostanin e kujt? Çonim jashtë. Që ne vetëm transportonim. Pastaj bostani ngarkohej nga fermat e ndryshme dhe selektoi, zgjidhej. Cili bostan shqiptar pëlqej më shumë? Cili qytet? Po Mizeqes. Mizeqes, fushat e Mizeqes. Do të thon tani kur dëgjon këtë historinë e bostanit që s'ka ku shkon, çfarë mendon? Që s'kemi atashe tregtar tani? Si bëhet? Çdo gjë është privatizuar. Është privatizuar. Pra, është një marrëdhënie tregtare ekonomike midis privat. Askush nuk përfaqëson shtetin. Nëse ata që përfaqësonin shtetin dinin ta bënin detyrën, më sa duket dikur. Bënin detyrën e tyre, ata ishin të përgatitur për detyrën e tyre dhe të tillë kemi pasur dhe në Kroaci. Ne çonim nga ankesa të ndryshme industriale apo dhe ushqimore dhe mbenim prej andej nga ankesat që ata kishin bërë marrëdhëniet midis palëve. Detyra juaj në anije cila që? Unë kam që navigator, në ndërta. Navigator. Kur mbaroi gjithçka? Flota detare shqiptare, kur mori fund? Rreth viteve 92 filloi dhe 94
po të thoj se ishte çdo që e shkatruar. Tani që flasim, në 2022-shin, ne nuk kemi anije shtetërore? Jo, jo, nuk bëhet fjalë fare, nuk ka absolutisht anije shtetërore, ka anije vetëm të anije shtetërore flasim të transportit detar. Transportit, po. Sepse ka institucionet që kanë mjetet e tyre detare, por anije transportit detar, shtetërore nuk ka. Bëhet fjalë, sot gjithaj ka në aktivitet privat, tregim. Sa anije kishim dëgjuar këto tajon? Shumë i kishim kategorizuara në dy drejtori. Drejtoria e transportit të jashtëm dhe drejtoria e transportit të brendshëm, që do të thotë drejtoria e transportit të jashtëm mbulonte transportin detar ndërkombëtar nga gjithë detet që ne kemi lundruar qysh nga Kina deri në Kubë, nga ato të cilat ne kishim marrëdhënie tregtare. Vetëm me ato vende që kishim marrëdhënie tregtare. E specifikoj këtë, jo me të gjitha vendet, sepse ne komunikoni me vendet ishkomuniste. Ishkomuniste të kampit socialist. Kampit socialist, të asaj kohë. Dhe ishte drejtoria e transportit të brendshëm, sepse ajo mbulonte edhe transportin e brendshëm detar. Pra ne kishim transport të brendshëm detar që do të thotë lëvizja nga Shëngjini në Durrës, në Vlorë dhe në Saranë. Kishte shkëmbime nga kesa shkëmbë të ndryshme. Do me thënë, sa anije mund kishte gjithsej flota? Në total? Mundet... Që të kryojmë një ide për kë mendojnë që ne kemi qenë shkretir dikur? Jo, as bëhet fjalë fare, ne kemi qenë krenari për shtetin shqiptar. Ishte vërtet krenari dhe shumë nga navigatorët tanë që janë prezentuar në arenë ndërkombëtare në këtë sektor, kanë qenë nga më të zotët e më të përgatiturit. Nisa që në fillim që shkolla tona kanë qenë shkolla e modelit rus, që do të thotë literaturat dhe pedagogët tanë ishin ati niveli dhe asaj metode të shkollave ruse. Tani nuk e ke lënë gjithsesi detin, ja, ke marrë këtë gomonën, apo e ka marrë djali gomonën? Jo, deti është pasion. Pasion. Është edhe punë për ju vazhdoni punoni me detin? Unë vazhdoj punoj me detin, qysh mbasi u privatizua, ose qysh mbasi u shpërbë flota detare tregtare, unë vazhdoj aktivitetin privat, dhe aktualisht, qysh për asaj periude, dhe sot, unë jam pilot në portin e Vlorës, që do thotë, marë pjesë dhe asistoj në manovrat për hyrjen dhe daljen e anijeve në portin e Vlorës. Që tashme nuk janë të flotës detare shqiptare, por janë anije private, janë tragete, janë anije... Anijet nga kesave të ndryshme që janë që vinë në Vlorë, që janë tankera apo qisterë. Tani, kështën janë që mua më të rejë shërë zakonisht, ju më të reguat që atje tej ka një histori, atje është një mol dhe një tunel. Qëfar ka ndodhur dikur aty? Aji mol dhe tuneli ishin të lidhura me njëra tjetërën, sepse dhe ka i mol strehoshin anijet ushtaraket, marines ushtarake, dhe tuneli ishte për strehimin e armatimeve apo minave detare. Që këto anije ushtarake, dhe për njët ati moli fudizoheshin, dhe një kosisht dhe strehoshin. Kjo ishte një pik ushtarake detare. Nështë tani, sëpse shumë kush ka akuma të idejnë që ka mina detare, është zone pa pastruar, si është zona këtu? Mendoj se zona dhe është shumë e pastrë, pasi ka në ardhur ekipe të ndryshme ose ka në ardhur forcat të ndryshme ushtarake të NATO-s dhe kanë në djenin time, ato kanë bërë pastrimin dhe kontrolin dhe pastrimin e gjuhë të Vlorës nga mina detare. Si e shikoni të ardhën në këti vëndi, që është parajs? Nuk e di se thonë që Tajlanda është ka që bukur, nuk zdi të këtë zonë më të bukur se Gjiri Vlorës, ose është ka mbarë? Kjo është vërtet shumë i bukur dhe është vetën parajsa jonë. Kjo është me t'i je vlerat më shumë. Kjo është jona. Përndaj në duket më e bukura. Dhe t'a jetojmë dhe t'a shirojmë. Falimderit shumë. Falimderit juve.